O zio, a të pëlqen vendi që kam apo? Rob shtëpi o gjyq. Për kokë tropëve ta kem unë qatë vend. O gjyq, Po, fol zio. a në vend qia robtë, gjyq, a në vend prallë robtë. A është liqeni në vlla. A është Pogradecin. Sa A lek ke shkon? qenë Kam qanë po Gradec, më gjyq. Metri këtu ka rënë toka shumë o zio, ka rënë se nuk është si Vlora. Këtu mund ta marrësh metrin me 2000 lek, 3000 lek. Shi me 2000 lek. Po si i bie me 2-3 euro. 3 euro metri katror. Qërë 3 milion lek një dylim? Po ka rënë toka valla. Jo, një dylim mund të vë këtu 30 milion. Po pra, sa i vje 30 euro. Da, 30 euro, bravo, jo 3 euro, ha, sa i ngatërron. 30 euro. Shia rob që aveni paske. Po vendi fantastik këtu valla. Për zotin të shkosh që aty, të marrish i çadër. O gjyqo, Po, nuk e di ari, sa i bje ari, unë thom 1 metër kuadrat, 30 euro alf. 30 euro më valla, jo 3 euro. 30 euro, se ngatrova unë, jo 3 euro. 1 metër kuadrat. Po, 30 euro. Rreth një dylim të shon 30 milion, 35 milion. Ta kesh i çadër që aty, të marrish sa verë. Gjë tjetër? Pa zio? Po ti po shembull që je ti VIP-i, kështu një dy femra ti. Në një pishinë të ngrohtë apo jo? A qa pishinë natën, në rësinë, a, s'kuqesh në i gjo aty, pa. Kështu? Mish, peshk, qa dush? Ka peshko jo, Mirushi për shembull tjetë edhe aty. Ah, bravo. Ja vlen, ha? Po. S'kuqe në i mish në i gjo. Po ka mo mish dele, qa dush te, mish lope, mish viçi, Po, miro. peshke. Qa s'ka këto në mo. Ama burë se na shmendët ju po s'mar, nuk mos ka gjë valla. Ja Ziva ka parë, Po me ka parë këtë, një. po jo, Mirosh, prit se thot Mirushi qa do bëjo me këtë. Jo, hapu pak o gjyq? Ha Zio. Që atje thashë Mirush, të marrish i çadër, një dy femra të shkosh ti, edhe të pjekesh mish aty, të marrish i shishe verë. Po ajër, për ajër që ashtu s'ka Zio.